Ministri i Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale Albana Kuçiu ka qenë sot në qytetin e Vlorës për të parë nga afër punimet që kanë nisur për ndërtimin e spitalit psikiatrik. Është një godinë e cila po rehabilitohet plotësisht, ambientet të cilat janë në rekonstruksion të plot, bëhet fjalë për të sëmur kronik të këtij spitali, dy pavione të cilat po rehabilitohen nga e para me buxhetin e shtetit. Një lajm sipas ministres, edhe në buxhetin e vitit 2024 janë parashikuar investimet e tjera që do të shkojnë për spitalin psikiatrik të Elbasanit dhe ato të qendrës spitalore universitare Nën Tereza. Po gjatë vitit 2024, fal investimeve dhe mbështetjes së Bankës Botërore, ne do të vijojmë të fuqizojmë dhe të përmirësojmë kapacitetet infrastrukturore dhe në shërbimin e psikiatrisë në spitalin universitar Nën Tereza. Krahas këtyre investimeve, ministria Kuçiu e konsideroi me rëndësi edhe trajtimin e vazhdueshëm të stafit për të ofruar shërbim sa më digjitos pacientëve që janë shtruar në këto struktura spitalore.